depresion komplet. Depresion komplet. I tha shoku tim dje, jam depresion, fyrezit larg. I ka një largo mu se jeshe një shpife, dha pa shodhi. Se je edhe pa nivel, si ishe pa imiton De Niro, kështu në mënyrë më sëtuar. Në që me ndi? A pu që buzën zemra dhe? Edhe ma po vim. A pu që që buzën zemra dhe? A vajte për shma këto. Këtë për shma? Po. Ata do t'aja vaj me gjithë qefti, po. Nësë që për një gjithë, a dhe për shma këto. Qfar nivell i njerëzimit ka në këto? Nivell? Ignorant? Allah, me mërë të me tonë dhe qfar e ka penisin me dorë, i martumaj, me familje, me gru, me fmi, shpi, ka penisin e kësaj nonë të fmive. Ky më ky, miru që isha i deur edhe u shvesha i deur. Po ky, i pa deur, ky pederast. Miru që shqe, a miru që gjenial. E pra, po kriminist Leoni, tha vetëm, lakë të mirë miru shka ishë. Gjenial. Po mune është një, pse, se nuk i du në artistët, pra. E futën në... I pyjtja ka po. E din që i futën në burgë i lirnetën. Qare? Qa më dhe? Kullë, që dhe të? Në kredo. U qoj, la, e min kërë. Spako. Po sa futën burë. A, më falë. I'm so sorry. Ska gjërë, po mbaroj e i më të gjithu. Nga kjo moment, për një javë të plot, ju ndalot kategorikisht përdorimi i saunave, pishinës, për gjakuzit.